Zoti Çollaku, aj sa afër janë, ose po themi aj sa larg janë muajt për zgjedhjet vendore, jemi dhe shumë afër, duke patur parasysh përgatitje që duhet të bëjnë palët politike sa i përket nxjerrjes së kandidatit. Në kushtet kur Partia Demokratike ndodhet ende e përçarë dhe nuk ka po themi një bashkim mes dy kampeve drejtuese të saj, si po përgatitet për zgjedhje Partia Demokratike përfaqësuar po themi nga grupi Ali Bea, ja ashtu sikur se njiheni të paktën mediatikisht. Në fakt, kjo është një cilësi mediatik që nuk i përputhet të themi me çfarë është realiteti. Ne jemi grupi parlamentar i Partisë Demokratike, zoti Ali Bej është drejtuesi i këtij grupi, por të garantoj që gjithë ndihemi demokrat dhe deputet Partisë Demokratike. Kjo është e vërtetë që u thoni. Trokitja e afërt e momentit ballavaqimit për zgjedhjet e qytetit vendor me rilindjen po afron dhe kjo vën në një do të thojë në një emergjencë gjithë kampin opozitar. Pavarësisht çdo lloj kombinatorike, çdo lloj ngjyrosje me aleanca, të cilat unë parimisht nuk kam si të kundërshtoj, thelbi i problemit të opozitës ngelet Partia Demokratike, sepse bloku kryesor përcaktues që do përcaktoj fitoren është Partia Demokratike. Partia Demokratike, si që dihet, ka prej një viti në një situatë totalisht në një krizë të brendshme. Praktikisht mund të themi se jemi një parti me endar në dysh, ka dy kryesi qendrore, ka dy këshilla kombëtar, ka dy kryesi degësh, ka dy forume, gjitha me radhë. Kjo sigurisht është një situatë e cila është në dizavantaj të një suksesi elektoral. Dhe nuk ka demokrat, qoftë nga njëra palë, qoftë nga pala tjetër, që nuk e kupton këtë se vajtja në momentin të ballavaqimit zgjedhor me këtë gjendje të Partisë Demokratike, që do të rezultonte në rast se vazhdon e tillë me dy kandidatë, rival demokrat për nga tjetrit, praktikisht është humbje e paralajmëruar. Kështu që mendoj që para gjithave Partia Demokratike, deputetët, baza jonë, struktura tona drejtuese, janë në një test historik mëndshurie dhe pjekurie politike. Sigurisht, ky test kërkon që të tekalohen, të anashkalohen, të gëlltiten, të pranohen, apo të lihen me një anë çdo lloj egoizëm, ambicie personale, ngarkesa emocionale, simpati, antipati, të çdo kujt për çdo kënd. Fitoria e Partisë Demokratike në zgjedhje shkon përmes bashkimit të demokratëve. Dhe për hir të fitores Partisë Demokratike në zgjedhje, çdo element tjetër dytësor që i quaj çdo kënd, çdo emër, çdo individ duhet lënë me një anë. Unë mendoj që në rast se ne do të arrim këtë test të madh historik, pjekurie dhe mençurie, ta kalojmë duke shkuar drejt bashkimit dhe daljes me të paktën si Parti Demokratike me kandidaturat më të mbështetura, por unike, do të ishte hapi i parë drejt të suksesit. Kush po i pengon palët, që dy palët, dy kampet të Partinë Demokratike që ulën me njëra tjetrën, sepse nga të dyja palët ka thirrje për të dalë me një kandidat. Të dyja kanë thirrje që njëra palë t'i bashkohet tjetrës. Kush po e pengon në thelb bashkimin e demokratëve? Ne fatkeqësisht gjatë gjithë këtij viti ne dështuam të gjithë bashkë për të gjetur një rrugë të arsyes për ta mbajtur të bashkuar Partinë Demokratike. Ngjarjet që janë dramatike hera herës, shumë ngarkuara, me shumë ngarkesa emocionale, me shumë tejkalime, fjalori, akuzash të brendshme që janë realisht askujt nuk i bëjnë nder dhe nuk është krenari për askënd demokrat që i ka përjetuar këtë histori. Ne dështuam të gjejmë një rrugë brenda vetes për të paktën në këtë fazë për të patur një formulë bashkimi. Çështja vajti në gjykatë. Edhe kjo nuk është një gjë që i bën nder dhe krenari, por në pamundësinë e gjetjes së dialogut brendshëm i drejtohen palët gjykatës, si në çdo. Kështu që sigurisht ne jemi gjithë në pritje të një verdikti përfundimtar të gjykatës, e cila mendoj që sido që ta japi, do t'i japi një rrugë zgjidhje, por jo bashkimi, por sigurisht rrugën ku duhet hecur për drejt bashkimit. Dhe në çfarë lloj verdikti të japi gjykata atë, në çfarë lloj formule të japi gjykata atë apo qendrimi të japi atë verdikt, do të jetë një ndër rrugët nga e cila duhet filluar një punë intensive për ta bashkuar Partinë Demokratike, për ta bashkuar bazën tonë, për të bashkuar strukturat tona, për të dhënë fuqinë në fundit kësaj sigle që është 32 vjeçare dhe që absolutisht nuk meriton të përjetoj situata të tilla degraduese, të cilat ne kemi parë mirë gjatë gjithë këtij viti.
Në pritje të vendimit të gjykatës apelit, e cila me gjas do të vonoj dhe që sigurisht do të fusë gjithsesi Partinë Demokratike sërish në një rrugë, po themi ku do të ketë debate dhe diskutime, a keni ju kontakte gjithë kësaj periudhe me deputet të palës tjetër, pra të Komisionit të Rithemelimit, që gjithsesi edhe në rrasë se vendimi gjykatës do të vonoj dhe në rrasë se pra edhe brënda afatit kur do të bëhen zgjedhjet vendore, nuk do të ketë një vendim final, a keni ju kontakte që gjithsesi të dilni me një kandidat përbashkët edhe pa pritur një vendim gjykata? Shullo, kontaktet natyrës personale ne kemi për dit. Unë jam në salën e parlamentit, aty bashkë janë dhe demokratët e njërës palë dhe palës tjetër. Por besoj tila kontakte kanë dhe njerëzit tanë në bazë. Dhe në fundit, pavarësisht ndarjeve, ne kemi një histori 32 vjeçare bashkë. Dhe ka më shumë gjëra që na bashkojnë se ato që na ndajnë. Por sigurisht ato që na ndajnë nuk janë gjëra të vogla, të cilat duhen ballafaquar me realizëm dhe me objektivitet. Unë mendoj që sigurisht siç u thash, vendimi sa më shpejt i verdiktit të apelit do ta përcaktonte, si thua, drejtimin vektorin nga duhet shkuar për bashkimin. Por nuk është në mënyrë automatike bashkim. Çfarë ne nuk mund të bëjmë është që të neglizhojmë çdo lloj mundësie, të eksplorojmë çdo lloj mundësie. Jemi të dënuar bilës të bëjmë këtë, për të gjetur formula ku njerëzit tanë, që bashkit tona, kandidatët tanë, të garojnë të mbështetur nga të gjitha palët, dhe të jenë fitusit e këtyre bashkive. Unë mendoj që mundësi ka dhe duan eksploruar. Kjo kërkon realizëm nga të gjithë, kërkon një përgjithshmëri politike nga të gjithë, kërkon mençuri dhe pjekuri politike. Dhe gjithë në fund të jemi përpara këtij testi të madh historik. Në rast se ne do dështojmë, në rast se Partia Demokratike nuk do të arrijë, pra në gjithë demokratë nuk do të arrinë të gjenë këtë pjekuri dhe këtë përgjegjshmëri politike, ne sigurisht, pavarësisht kush do të jetë fituesi apo humsi i luftës së vogël civile brenda PD-s, para historisë Shqipërisë, para shqiptarëve, ne do të jemi humbës dhe do të jemi gjithë fajtorë, sepse ne të bashkuar fitojmë, por të ndarë bijem dhe bijem të gjithë. Ndërkohë nga ana tjetër ka patur një takim për gjatë ditës së djeshme, por edhe më herët zotit Berisha me alatë tradicional të Partisë Demokratike. Duket sikur ato tashmë janë ndakurcuar mes njëri tjetrit për dalmi një kandidat për bashkët, dhe nga ana tjetër, po themi grupi parlamentar i Partisë Demokratike duket sikur është i veçuar. Çfarë mendimi keni për këtë aleancë të zotit Berisha me aleatët, me partitë e vogla aleate, qoftë parlamentare, por edhe ato jo parlamentare, a ka po themi një braktisje të grupit parlamentar të Partisë Demokratike edhe nga aleatët? Shikoni, zoti Berisha është në drejtën e tij të takoj këdo, sikundër çdo kryetar partie vogël siç e thatë, është në drejtën e tyre të takojnë këtë duan. Por të jemi realistë dhe ndershëm. Nuk është çështja e kompozimit të koalicioneve. Thelbi kryesor i krizës opozitës është ndarja e Partisë Demokratike. Dhe më besoni, kur bëhet fjalë për ndarje, nuk është vetëm ndarje deputetëve në sallën e parlamentit, të grupeve siç janë përcaktuar. Është një ndarje që shkon në mënyrë radikale deri në seksionin më të fundit të Partisë Demokratike. Jo thash, ne jemi parti me dy struktura sot. Ka dy kryesi qendrore, ka dy këshilla kombëtar, ka dy kryesi degësh, ka të ndarë çdo degë, ka të ndarë çdo seksion. Kjo është e pafalshme nga ana jonë. Kjo sigurisht u krijua, po doni për shkak të një lloj mos përmbajti nga njëra anë për ta futur tensionin, përplasjen, antagonizmin, po doni që pati në qendër, për ta çuar edhe në degë. Personalisht janë njerëzit që kanë bërë thirrje të panumërta gjatë këtij viti, që konflikti që kemi në qendër të mos ta transmetojmë në degë, sepse dia që një ditë degët tona do të ndahen, dhe të ndara do ta kenë të pamundur të fitojnë bashkitë apo edhe më tepër shtetin politik. Kështu që mendoj që mirërisht kjo vetë përmbajtje që do duhet kishte qenë dhe nga kolegët e mi këtu në qendër, nuk ka ndodhur, situata është e tillë. Pra, PD-ja është e ndarë deri në seksionin e fundit. Pavarësisht kur dikush është më shumë, dikush është më pak, rëndësi ka qenë asnjë vend, struktura e partisë nuk është e gjitha bashkë. Dhe mendoj që për fitoren e opozitës duhet kjo Parti Demokratike të bashkohet. Pastaj mbasi kjo të bashkohet, sigurisht sa më shumë koalicione, sa më shumë alat, le të vinë, janë të mirë pritur, nuk ka as problem. Por kjo duhet kuptuar qartë. Pa u bashkuar Partia Demokratike, sado të shtohet koloriti i një koalicione apo një tjetër, suksesi i opozitës në zgjedhjet vendore, po edhe më të politike do të jetë në pikpyetje shumë të madhe. Në kushtet kur ju thoni se në rast se nuk bashkohet Partia Demokratike do të bëjmë gabimin fatal të historisë, a jeni të gatshëm që të bashkoheni primareve të zotit Berisha personalisht në rast se po themi zona ku ju jeni zgjedhur deputet do ju e kërkojnë demokratët atje në bazë do ju e kërkojnë? Unë them se shpallja e primareve, qoftë nga ajo strukturë që drejton zoti Berisha, në këtë kohë, në këtë mënyrë,
që më duket një mënyrë një anshme, shpejtuar, nëzituar dhe për e them fare hapur pak inatëshore, mund të kërë një situatë të theluar në darje në bazë. Unë nuk them që unë sigurisht jam në favor të primareve. Por në primare, të Partisë Demokratike duhet jenë të gjithë komponentët e përfshirë të Partisë Demokratike. Dhe ata që më shetën Zoti Berisha, strukturat e bazës, por ata që kundërshtuan, që në dek të ndryshme, janë partitë ndryshme. Primaret janë të hapura, por që të garantohet proces zgjedhor, duhet që të gjitha palët kanë dhe garancinë e procesit zgjedhor. Që të mos përfundojmë pastaj në shifra fantastike të sajuara që të pa verifikueshme, si të shumë fol për një referendum, 44.000, nëna rezulton se kanë qenë më pak se 10.000, të gjitha historia me radhë. Pra që një proces të jetë i besueshëm, duhet që të gjitha palët janë të përfshira. Sepse shjetiket janë të përfshira, sepse për të fituar, nuk ka rëndësi të fitosh një garë brenda strukturës partisë. Për të fituar pushtetin vendor, bashkinë, do duhet përfshish gjithë demokratët, madje edhe të shtosh pjesë nga ajo që quhet elektorati në mes. Kështu që mendoj shpallja në këtë moment dhe sidomos fillimi i procesit në këtë moment ku ende ka paqartësi mbi çështjen e kontestit gjyqësor, ku ende nuk ka një formulë përbashkuese të paktën brenda PD-s, është një lloj fakti të kryer dhe politikat me fakt të kryer që vë brenda strukturave të partisë mund të rezultojnë një thelluese të ndarjes, jo një ur bashkimi. Kështu që mendoj primare okay, por në momentin që të gjitha palët kemi rënë dakord ta pranojmë si proces dhe ta verifikojmë si proces. Dhe pastaj patjetër do të gjejmë kandidatin, emrin, individin më të mbështetur në secilën zonë dhe kashik këtij individi të mbështetur, më me reputacion, i bashkohemi dhe mbështetemi mbështetjen e gjithëve. Por ky jo si një proces i konfliktit, i thellimit të konfliktit brendshëm brenda partisë. Ju a thash, nuk ka rëndësi kush fiton luftën civile brenda PD-s. Tu ka pasur një lloj lufte civile brenda PD-s. Nuk ka rëndësi kush e fiton këtë luftë civile brenda PD-s. Ka rëndësi që PD-ja fitoj betejën me Rilindjen dhe për ta fituar betejën me Rilindjen, PD-ja duhet të jetë realisht e bashkuar. Po ka një thirrje nga Zoti Berisha që deputetët e grupit parlamentar të Partisë Demokratike ti bashkohen. Së pari, si e shihni këtë thirrje? Pra është një thirrje e sinqertë e Zotit Berisha që të bashkoheni dhe më pas ka patur thirrje e shoh ditën e djeshme në një mbledhje të grupit të deputetëve që e mbështesin Zotin Berisha që të bashkoheni qoftë për reformën territoriale, por që të bashkoheni edhe për po themi afrimin e zgjedhjeve. Është e sinqertë kjo thirrje e para dhe a duhet të ngrihet me do e mos një grup negociator mes dy kampeve të Partisë Demokratike që shkojnë pastaj në rrugën drejt bashkimit. Lidhur me betejën parlamentare, si për çështje reformës territoriale, është çështje e betejës parlamentare të deputetëve të opozitës. Unë për të qenë kredi sinqert nuk e shoh negative këtë reflektim të Zotit Berisha, por edhe të tjerëve. Sigurisht ne duhet për të qenë sa më efektiv në betejën parlamentare, ne ku aty ku mundemi, sigurisht nuk kemi pse të mos i bashkojmë fuqitë, çoftë propozimet, çoftë alternativat tona. Kështu që nuk e mendoj e vlerësoj një gjë relativisht pozitive, në rast se do të jetë sinqert, dhe nuk ka asgjë të keqe që të bashkëndojmë qoftë sqasjen tonë kashkë reformës territoriale apo aktiviteteve tona parlamentare. Kur bëhet fjalë për bashkimin e strukturave të partisë drejt njërit apo tjetrit, bashkimi kur pjesët janë të ndara nuk mund të jetë kur thon nën formulën hajdeni pas meje. Në rast se do bashkojmë, bashkojmë gjithë si të barabartë, me përgjithshmërinë si të barabartë për të dhënë formulën më të mirë. Thirrjet e natyrës hajdeni pas meje është e rehapur, por këtu vendos dhe bëhet çfarë thotë njëri apo tjetri, kjo nuk është formulë bashkimi. Dhe sigurisht ju a thash, përpjekjet tona të gjithëve dështuan që këtë bashkim ta zgjidhim në mënyrën e kuvendeve brenda shtëpisë. Ne këtu dështuam. Çështja vajti në gjykatë, kështu që le të presim vendimin e gjykatës. Sigurisht, nuk jam naiv të ju them që vendimi i gjykatës e bashkon partinë. Por vendimi i gjykatës përfundimtar, që shpresoj të është pafalshme kjo vonesë, çuditshme madje kjo vonesë, vendimi tregon rrugën përmes cilës ne duhet të bashkohemi. Për sa më përket, do po e them në mënyrë fare publike, në rast se verdikti i gjykatës do të njohë zyrtar statutin edhe forumet e dalë nga statuti, që quhet rithemelim, sigurisht un kam opsionet e mia kashi situatës aty grupi, kam vlerësimin tim dhe nuk do ta lëviz të bindje se Partia Demokratike marrëdhënë me Shtetet Bashkuara të Amerikës e ka jetike dhe për këtë marrëdhënie etike fati i asnjë individi nuk duhet llogaritur dhe nuk duhet fus në konflikt Partinë Demokratike me Shtetet Bashkuara të Amerikës, por unë nuk shkoj në asnjë lloj sigle tjetër që nuk është sigle e Partisë Demokratike. Në rast se ata do të njihen, ajo do të jetë Partia Demokratike. Pyetja që unë ju bëj juve publikut por dhe kolegëve të mi. Por në rast se verdikti i gjykatës do të jetë në palën tjetër të Partisë Demokratike, kolegët e mi a do ta pranojnë këtë si Partia Demokratike, do të na bashkohen dhe të fillojmë një proces të ri rivitalizimi dhe korrigjimi brenda vetes? Kjo është pyetja që duhet bëhet
bëhet çdo kush. Qoftë ne, po qoftë dhe aty grupi që quhet si Zoti Berisha sot apo një pjesë tari themelimi e kjo pjesa tjetër. Kështu që mendoj që kjo është çështja e cila do na ndihmonte shumë të shkojmë përpara. Por mbi të gjitha ju thash, duhet vullneti sinqert. Unë nuk shkoj në asnjë sigël tjetër. Në rast se PD-ja do të jetë zyrtarisht dhe mas vendimit gjykatës atje, unë do të rinë PD. Me të njëjtat bindje dhe ide, me të njëjtat kritika, me të njëjtën akuzë PD, sepse kjo unë po bëj një akuzë, të një fat individual dhe një lider historik Sali Berisha, nuk mund të pengoj marrëdhënien e Partisë Demokratike me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Dhe këtu kërkon një sakrificë, me plot respekt, me plot dinjitet, por një sakrificë duhet. Por në rast se verdikti do të jetë në karrën tjetër, kolegët e mi, demokratë, struktura e tyre, a do ta njohin Partinë Demokratike, apo do shkojnë të krijojnë subjekte të tjera, apo të shërbejnë partive të tjera? Kjo është pikëpyetja. Kjo na pret për të parë. Në fakt edhe me këtë pikëpyetje ju falenderoj. Faleminderit unë.